Përshëndetje. Në mësimin e sotëm, në fakt, do të hymë tek rubrika të dëgjuarit. Në fakt, kjo është një orë e veçantë për ju, që ju keni një interes të veçantë, sepse përmes kësaj ore, ose përmes rubrikës të dëgjuarit, ne në fakt sot do të njihemi me një prallë, dhe ju do të dëgjoni me vëmendje këtë prallë. Atëherë, përpara se të kalojmë në fakt tek të dëgjuarit e kësaj prallë, ne duhet të rikujtojmë edhe një herë se cilat janë ato cilësi që ju bëjnë ju dëgjuesa të mirë. Dhe nuk vlen kjo besoj vetëm kur ju dëgjoni prallat apo kur dëgjoni edhe në një tekst tjetër apo edhe kur dëgjoni mësimin, por edhe në jetën e përditshme ju duhet të mësoheni që të jeni dëgjuesa të mirë. Dhe çdo të thotë që të jesh një dëgjues i mirë. Në fakt teksa ne dëgjojmë të prallë, duhet të jemi të vëmendshëm, dhe duhet të jemi gjithë sy e vesh, çdo të thotë kjo, përmes kësaj shprehje frazeologjike ti jesh gjithë sy e vesh, do të thotë që ti jesh i vëmendshëm për çfarë. Atëherë, së pari duhet të jemi të vëmendshëm për të dalluar detajet kryesore gjatë leximit. Dhe pse do të na blejnë këto detaje kryesore, me qëllim që ne ta kuptojmë sa më mirë tekstin të cilin ne po të gjojmë. Dhe njëkohësisht ne këto detaje t'i përdorim kur t'u japim përgjigje pyetjeve që do të ngrem rreth përmbajtjes së këtij teksti të lexuar. Së dyti, duhet të arrijmë në fakt të bëjmë pyetje apo të ngrejmë pyetje rreth asaj që dëgjojmë. Dhe në momentin që jemi të aftë të bëjmë pyetje rreth asaj që dëgjojmë, do të thotë që ne i kemi këto cilësi të të qenit një dëgjues i mirë. Do të thotë që ne kemi arritur të ndjekim vijimsinë e asaj që po dëgjojmë dhe të arrim të bëjmë pyetje apo të përpilojmë pyetje. Së katë, së treti, mund të themi se që ti jesh një dëgjues i mirë, duhet të dish të japësh mendime apo edhe gjykime, pra në një shkallë më të lartë, rreth asaj që ti dëgjon. Çdo të thotë që ti, në fakt, jo vetëm ta dëgjosh, por njëkohësisht atë që dëgjon, duhet të gjykosh rreth asaj që dëgjon. Do të thotë, duhet të vesh në punë mendimin tënd dhe njëkohësisht të menduarit në mënyrë kritike, në mënyrë të tillë që ti të japësh një gjykim për atë që ke dëgjuar. Dhe së fundmi, duhet patjetër që të nxjerrësh një mesazh rreth asaj që ke dëgjuar. Ose e thënë ndryshe, për çfarë të vlen e gjitha kjo që dëgjove, dhe çfarë të ngeli në fund të fundit në mendje nga e gjitha kjo që dëgjove. Atëherë për të evidentuar të gjitha këto që ne thamë, dhe për të matur veten se sa dëgjuesa të mirë ne jemi, le të dëgjojmë me vëmendje prallën e zgjedhur për sot për vete e ke, që në fakt është një prallë që i përket dialektit verjor. Kujdes gjatë dëgjimit, pra kemi dy etapa, i rikujtojmë dhe një herë, pra tek rubrika të dëgjuarit, ne kemi dy etapa të ndarjes së orës, kemi etapën e parë gjatë dëgjimit, ku ne pjesën e ndajmë, pjesën e zgjedhur e ndajmë në nën pjesë, dhe përpilojmë pyetje rreth saj, dhe kemi njëkohësisht edhe etapën pas dëgjimit, ku na duhet të gjykojmë dhe të nxjerrim mesazhin për atë që kemi dëgjuar. Fillojmë leximin e prallës. Kujdes edhe një herë të jemi të vëmendshëm që fillimisht ne të arrim të dallojmë detajet kryesore, pra ose ato që bartin peshën kuptimore të asaj që zhvillohet në këtë prallë. Për vete e ke, e zen njani nata në një katun e shkon me lyp konak të njani. Kur shkon aty, i zoti shpis i ban muhabet e munohet me i ban ndere me ngrana e pije, me zjerë e shtroje. Por i zoti shpis i shkam pak i leh prej menje, e qohet e pyes musafirin. A të bana bol muhabet? Në më pa që ba muhabet, për vedje ke, ja ktheu plaku. Pa e ndal edhe një nat e me myt me muhabet se la, mendoj me vete i zoti shpis. E ndali edhe një nat. Natën i dytë i bani edhe më shumë muhabet. Dikur e pyeti, a të bana bol muhabet? Për veti e ke, i aktheu plaku. Besoj u pëlqeu pjesa e parë, atëherë ndalemi tek pjesa e parë edhe tek pyetjet në fakt, që së bashku do t'i kishim përpiluar dhe unë kam zgjedhur disa pyetje të cilat i përkasin rrjedhës së ngjarjeve
të cilat ne u fokusuam pikërisht tek pjesa e parë. Atëherë, si e pret i zoti i shtëpisë mikun? Ne e shohim që në fillim i zoti i shtëpisë mikun e pret me gjithë të mirat, ai i shtron për të ngrënë e për të pirë, madje edhe për të fjetur mirë butë edhe ngrohtë. Vazhdojmë tek pyetja tjetër. Cila është pyetja që i zoti i shtëpisë i bën plakut? Atëhere, pasi ai e ka pritur me gjithë të mirat, në fakt i lind një pyetje të cilin ja bën plakut, duke i thënë, a të bana boll muhabet? Kjo është pyetja që i zoti i shtëpisë i bën plakut. Edhe kujdes, si ju duket pastaj i zoti i shtëpisë me këtë pyetje të tjerë të tjerë, do ta shohim në vijimësi të prallës. Cila është përgjigjja që i jep plakut? Atëherë duket se plaku i jep një përgjigje të thjeshtë, por dhe të mençur, duke i thënë, në më paç ba muhabet, për vedi e ke. Dhe prej këtij shohim se si do të vazhdojnë ngjarjet tek pjesa e dytë. Atëherë lexojmë pjesën e dytë, kujdes vëmendjen. Zoti të shtëpisë ju bë helm zemra, se u bë merak që kush e di si pas ka bë muhabet boll. Prej natit u çuë e u tha të gjithëve të shtëpisë me i bë një kulaç me zeher për udhë e me myt që si ja kish pëlqyer muhabetin. Le ta myt buka, masi qenë ka njëri aq i keq, tha me vete. Kur muar me dal mysafiri, i zoti i shtëpisë ia dha kulaçin. Atëherë le të ndalemi tek ndalesa e dytë, edhe le të përpilojmë pyetje për të nxjerrë sa më mirë kuptimin e pjesës së dytë dhe pyetja vijuese, pra që normalisht këto pyetje do të jenë në vijimësi të pjesës së parë, duke ndjekur në këtë mënyrë rrjedhën kronologjike që është shumë e rëndësishme kjo, sepse s'mund të bëjmë pyetje të cilat i përkasin rrjedhës së mëpasme kronologjike kur ne s'kemi sqaruar pjesën e mësipërme. Pse u shqetësua i zoti i shtëpisë? Në fakt, i zoti i shtëpisë u shqetësua sepse mendoi që nuk e kishte bërë boll muhabet plakut, dhe nuk e kishte kënaqur atë. Atëherë çfarë porosie u dha ai njerëzve të shtëpisë për plakun? Shohim që i zoti i shtëpisë e ka tejkaluar në fakt pak me këtë porosi që i ka dhënë njerëzve të shtëpisë, duke i thënë se t'i bënin ose t'i përgatisnin plakut një kulaç të helmosur të cilin t'ja jepnin me vete. Dhe shkojmë tek pyetja tjetër, pse i zoti i shtëpisë mori këtë vendim? Atëherë ai doli mori këtë vendim dhe doli në këtë përfundim sepse mendoi se plaku na qen ka një njeri i keq dhe sipas ti pse? Sepse nuk i paska pëlqyer muhabetin. Ose se sipas ti i ka dhënë një përgjigje që për të do të thoshte se ai është një njeri i keq. Pra, a qëndrojnë gjërat kështu, le ta shohim në vimësi të prallës. Ndalemi tek pjesa e tretë. Plaku e muar kulaçin e duel prej konaku. Tu i shku rrugës, takon një ushtar. Ushtari ishi lodhun, se kishë udhëtu e lark, e pyet plakun. A mos ke pak buk, o plak? Plaku e kish zemrën e mirë, e ja jep kulaçin që e kish marrë në katun. Ushtari e muar kulaçin, u ul e po e han. Masi hangri, u nis ka shtëpia e zehri e kapi për bark ashtu me dhimbje, më rriti në shtëpi. Kur e pan njerëzit e shtëpis ashtu të qartu në fytyr, e pyetën djalin çka kish. Djali u kallëzoi se kish taku një plak dhe ja kish dhanë një kulaç. Kulaçi kish kan i zeherlisun, e kish nis me mnue. Djali ish i ati burrit që ja kish dhan kulaçin e hezerlisur plakut musafir. Atëherë, babës vet i ra në mendje fjalët e plakut, çka të bash, për vedi e ke. Atëherë, si që vini re, i erdi fundi prallës dhe kjo është ndalesa e fundit, atëherë përpilojmë pyetje për ta kuptuar më mirë atë çka dëgjuam. Pyetja vijuese do të ishte kujt i ia dha plaku kulaçin. Atëherë duket se plaku zemërmir në fakt takon rrugës një ushtar i cili ishte i pangrën dhe në këtë mënyrë ai ia jep kulaçin që kishte me vete këtij ushtari.
çfarë ndodhi me ushtarin pasi hëngri kulaçin. Atëherë normalisht ushtari nuk u ndje mirë sepse ky ishte një kulaç çdo sido, por ishte një kulaç i zeherlisur, sikundër e kemi edhe në tekst. Kush ishte i ati i ushtarit? Marrim vesh në fund të prallës që në fakt i ati i ushtarit ishte i zoti i shtëpis i cili i kishte përgatitur këtë kulaç të zeherlisur plakut. Si mbyllet kjo prallë? Atëherë pralla në fakt mbyllet me fjalët e plakut, që janë cilat, çka të bash për vedi e ke. Në fakt, në fund të kësaj pralle, ne arrim në fakt të gjykojmë edhe të nxjerrim disa përfundime, të cilat ne do t'i shohim tek etapa e dytë, që thash edhe një herë në fillim të orës, ka të bëjë me etapën pas leximit. Pra pasi ne kuptuam se çfarë ndodhi nga fillimi deri në fund të dhe u ndalëm tek detajet e prallës, atëherë ne le të gjykojmë rreth personazheve dhe rreth veprimeve dhe mendimeve të tyre. Atëherë të ndalemi së pari tek i zoti i shtëpisë. Cili është mendimi juaj për të zotin e shtëpisë dhe çfarë simbolizon ai? Atëherë duke u nisur nga teksti që ne lexuam, por jo vetëm, duke u nisur edhe nga mendimet tuaja, edhe nga gjykimi që ju do të krijoni për këtë personazh, po si do ta krijoni duke marrë parasysh veprimet e tij, atëherë ne themi që i Zoti i shtëpisë në fakt është një personazh mendje lehtë, i cili duket se ato të mira që thonë se ai quan të tilla i bën vetëm e vetëm për të dukur. Dhe nga ana tjetër, ka dëshirë që të tjerët ja vënë në dukje këtë të mirë që ai ka bërë. Dhe prej këtij themi që në fakt ai simbolizon mendje lehtësinë. Dhe kjo mendje lehtësie në fakt e çon atë drejt ligësisë, sepse ai bën veprime të paramenduara keqdashëse për plakun që në fakt ai nuk e meritonte të kishte pikërisht një fund të tillë siç do të e kishte paramenduar i Zoti i shtëpisë. Pra çfarë bën me veprimet e tij, duke i bërë pra kulaçin e zeherlisur, ai kërkon që ta çojë plakun drejt një fundi tragjik. Dhe prej këtë themi që në fakt i Zoti i shtëpisë simbolizon mendje lehtësinë edhe ligësinë. Dhe të dyja këto së bashku në fakt krijojnë një kombinim jo të mirë që nxjerrin këtë personazh me këto karakteristika. Shkojmë tek pyetja tjetër, cili ishte shkaku që i Zoti i shtëpisë shkon drejt një fundi të tillë tragjik. Atëherë duke marrë parasysh edhe ngjarjet, mënyrën se si vijojnë, duke marrë parasysh që kulaçi të cilin ai e kishte serviruar për plakun apo për mikun të cilin ai e priti në shtëpinë e tij, në fakt përfundon tek i biri ti, pra tek ai ushtari uritur që plaku e takoi rrugës. Pra duhet të dim që, ose duhet të theksojmë që plaku nuk e dinte se me se ishte gatuar ky kulaç. Dhe normalisht, drejt një fundit të tillë tragjik të zotri, ose të zotin e shtëpisë, e çon pikërisht mendje lehtësia, e çon pikërisht ligësia e ti për t'i bërë keq tjetrit, në mënyrë gjakftokt, pra pa e vrarë mendjen, nëse ky plak e meritonte apo jo që pikërisht të kishte këtë fund të paramenduar keqdashës që mendoi Zoti i shtëpisë për të. Atëherë shkojmë tek personazhi tjetër në fakt që është plaku, atëherë cili është mendimi juaj për plakun dhe çfarë simbolizon ai. Si që shohim në prallë, në fakt, plaku është një personazh fjalë pak, është një personazh i mençur, sepse fjalët që i thot janë të pakta, por janë fjalë të mençura që nën kuptojnë shumë. Është një personazh i zgjuar, është një personazh zemërmirë, sepse fund fundit ai takoi një të panjohur, një ushtar të uritur dhe i dha edhe kulaçin që kishte me vete që ndoshta mund t'i duhej për rrugën e gjatë ku ishte nisur. Dhe në këtë mënyrë themi që plaku simbolizon mirësinë, mençurinë dhe urtësinë. Vijojmë më tej. Kush triumfon në fakt në këtë përballje midis së mirës dhe së keqes? Atëherë siç kundër
e kemi thënë për prallat, një nga karakteristikat e prallave është fakti, për postë të tjerave është fakti se në prall kemi një luftë nga fillimi në fund midis dy anëve, midis të mirës dhe së keqes apo midis vesit dhe virtytit. Dhe në prallë zakonisht ajo që triumfon është pikërisht e mira apo është pikërisht virtyti. Dhe normalisht edhe në prallën tonë ajo që triumfon është pikërisht e mira. Cili është mesazhi i prallës? Atëherë, pasi ne u njohëm me prallën, nxorëm në pah përmbajtjen e saj përmes pyetjeve, gjykuam për personazhet, mënyrën se si ata vepruan, do të na duhet të japim në fakt edhe një mesazh apo të nxjerrim një mesazh për prallën tonë, e cila nuk ngelet vetëm në kontekstin e kësaj prallë, por që të na vlej edhe ne, sepse të tillë janë mesazhet e prallave, janë mesazhe në fakt gjithkohore, mesazhe që na përkasin të gjithëve, dhe na përkasin i përkasin të gjithë kohrave. Atëherë cili do të ishte një mesazh i mundshëm? Atëherë mesazhi mund të ishte ky: gjithçka që ne bëjmë në jetë, qoftë kjo e mirë apo e keqe, një ditë do të na kthehet me të njëjtën monedhë. Ashtu si kundër ndodhi edhe në prallën tonë. E në këtë mënyrë, i erdhi fundi edhe orës së sotme. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.